Kollaj na ajo imja. Unë ngec në ca gjëra. Tani që ta kuptosh drejti, kanë qenë 3-4 persona këtu në TikTok vlla që më kanë sharë mua që se kam pasur fare nga vetja. E kupton a? Fare, o vlla. Ata se di, o. A, po e di unë o shumë mirë. Kam pasur edhe njerëz këtu që kanë pasur audiencë që kur kanë folur për mua se kanë pasur nga vetja, o vlla, fare, zero. E kam pasur bisedë në privat me dikë që i ka shtyrë karshi meje. Florian. Dakor. Tani, këto janë gjëra shumë të qarta, shumë të kuptueshme. Dhe unë nuk jam tek ajo pjesa, o pse fole ti në privat me atë s'ke byth ma thosh mua. Unë i them hajde këtu të qifsha rob, thoje këtu. Thoje vetë që ke qenë ti që ke paguar të qifsha rob. Se se thoj. Ati personi që ka paguar. Dil këtu të qifsha rob, të thoj po, unë pagova. Po pse e ke, profesor, e çu pa, qifsha rob, qifsha po. Jo, këto jo. Se atëherë si do të vinte ty, po të pagojnë një rob Vlos, ku jam? Që s'ka dhem në gojë të të shaj ty në motra direkt sa të hynë në live me ty. Si do të vinte ty? O Niro, o Elmedin, Po me shajde, profesor. Po jo si do të vinte? o Elmedin, po si qarë. Qofse e ke zbulu, qofse... Po normal me kjo kjo, qa bën të si? Po jo, re, jo, thjeshta, ora atëherë, më gjojnë sekondë, Po ore. profesor, ti se ke live me të shajt me. E duan, gjojnë sekondë që ta kuptosh ti. Këta këtu, që i bën këto gjëra për punë, se janë te puna, e duan të japësh përgjigjen Lulu, te mos ha puna. gjoza. E kupton, do të japësh përgjigjen ku e duan këtare. Se kështu e duan. Dhe kështu e duan dhe kështu a jap. Të hanë kokën e karit jashtë TikToku dhe të hanë kokën e karit e në TikTok. Prostituta TikToku që bëjnë lloj-lloj dallaveri për të ngrënë bukë nga TikToku. Kaq. Është shumë e thjeshtë, shumë e qartë, shumë Po si transparent. bën këto, valla, të bëjnë unë i dallavere, ta di. Ha? Si bën të bëjnë unë i dallavere, të ha buk. Po bëu prostitutë tipa se çfarë them. unë. Po si bëhen, ta dim, për se s'di. Po të pyes. Tani merru me ata që janë prostituta valla, unë s'e bëj dot. O kozak, ti je prostitut valla si bësh. Jo, valla. Nuk. Po se çfarë po valla jo, për të që as ndihmoj dot o baba. Tani, kujt i dihet që është prostitut në këtë rrjet social? Do ta mbaj. Prostitut në këtë rrjet social o babale është kur ja fut shoku shoku. Prostitut në këtë rrjet social është kur si merr do lekë drejt për drejt e ti merr na TikToku. Prostitut në këtë rrjet social është o babale kur jep mend edhe nuk e mend fare. Prostitut në këtë rrjet social është o babale kur pi alkool edhe thoj unë s'pi. Të gjitha këto që the profesor ke shumë të drejtë, po kur jep mend profesor dhe s'ke mend fare, aty aq di, aq thot ai, kështu që nuk e mund ta qenë prostitut. Për këto të tjerat jam dakord me ty. Ore, janë prostituta si Mia Khalifa, kaq. Mia Khalifa është me thamë të keqen vllai. Po edhe këta prostituta me thamë janë, po thjesht Ka bërë lek Mia Khalifa, nuk ti është. edhe, po mirë edhe këtu kanë bërë prostitutat lek, se këtu s'kan bërë. Po Mia Khalifa ka bërë shumë lek të keqen vllai. S'ka sot me to lloj gjësh. E po s'los te Tajvania për të qenë e lamë. Po s'ka lidhje se kulosë, bro, vlla, është adrenalina jam. Unë do pëlqej adrenalinën se jetës time. Unë do po valla, po them Mia Khalifa nuk los te Tajvani. Po vlla, dhe unë los bixhozi që i modrën, alo tani këtu, ja tani jam me ju tani këtu, profesor. Po? Edhe duke bërë lek në TikTok, në fund fare futem Los Texas, mbasi mbaroj këto, Los Texas e ti Los Online. Ku është problemi? Po është drejta jote vlla. Ku është problemi se s'u kuptoj o vlla? Po s'ka si lloj problemi se. Po çfarë lidhje ka? Sepse Kozaku los bixhoz. Los për veten e vet o vlla, nuk los për mua. Shumë mirë bëjnë që lose vlla. Po të dëmton ty? Jo, ora, absolutisht jo me lekë të veta. Po të dëmton Oncin? Po të dëmton Kozakun? Po dëmton publikun? Jo. E është në rregull. Po dëmton veten e vet. Dakor, e drejtë. Tu fiton ti. Bravo. Oh, oh, ja. Nuk mundi përmend tjetrit ti se ka një ves. Ai është ves o profesor, ta dish. U s'po i përmes vesin askujt. Është ves, edhe kjo është ves. Unë për vete time kruaj koqe. Ndoshta edhe kjo ves është. Ves është, o të shtëpisë ves. Unë për shembull sa herë dilja në shtëpi, kisha i kisha fiksim ku futa dorën kështu dhe ngrisha kurën e maj gjithmonë lart, kur ecë. Ngrisha këmbën këtu, ngrisha lart. Më thosin gjithë valla, pse e ngret, pse ngret bolën kur i ke rrugës? Më ka ra bolja, i thosha. Ajo bole e Titanit. Po. Ore, po komentojnë gjithë ne jo. Devis Shela ka dalë të jeta është qef. Qa ka bërë? Duket që janë të Tajvan, Unë jam jashtë vesët, unë atë bëj muzikë. Pse ka të shef, çfarë thot? Po po adresë e re bën çi follow. Po kështu komentojnë dhe. Nuk e di e çuna se çka ka këtu me atë një tjetra, po robt e shtëpisë nuk ka respektu, madje madje u kam ka pa ndonjëherë që kam qenë keq edhe nuk ka kuptuar. Po zotin po rrej. Ore Par baba, di, madje. se bën intriga ti o. S'po bëj intriga fare. Par dje pse mos kam qenë në televizim ka pak thotë daj, më mori telefon WhatsApp tha valla, çka ke tha? E mirë tha, mirë dhe a duhet të gjë tha. Ore vlla, unë për vete. Do gjë më do. Kam gjë me njeri është, unë E kam llafin që unë, o vlla, mu s'ko një mesazh njëri më bëj bëj. intriga. Më pyesi, vlla, çka ke, a je mirë apo ku ta di unë njëra tjetra? Rob sa bën njëri atë gjë ti baba. Rob bëhet zara mal, o profesor. Po shok, në burg nuk kena gjë tjetër në përveç se ndihmë vetmuar, s'kena gjë tjetër, se nuk na mungon gjë, o plak. Në do na njëra të këngën, jam prej i vetëm. Nuk kam njeri. Kur e rob të shtëpisë duke çuar telefoni, po më rob shtëpi ku e telefoni, po të vëm me marr tani në shtëpi, më kap telefonin, mu mik truri, e kupton apo jo, o shok. S'ka as televizor, o telefon, ose gjë tik truri, o shok. Se s'ke Nuk televizor. jam kundra, vlla, nuk jam kundra. Ja, kam Jo, gjë. kur ti të hapin gabim të marrin ata televizorin. Po ashtu ta marrin. Po ti jesh tek ajo basic ta marrin. Ka të drejtë babalja, po pa tjetër që babalja ka të drejtë. A thash unë që babalja s'ka të drejtë? Po thjesht babalja më ngacmon edhe thot po jo po çka ke ti. Vetë më ngacmon, edhe vetë thot po jo po çka ke. Kemi gjë për të. Vetë i futim trigat edhe vetë thot po jo po se po. A, dere Nuk do të marrë babalja. të doni drejtë bro. Nëse nëse tëra do t'i drejtë. Po çuna gjunin e gjorë. A kena në shokës. Bëjmë një lojë të Po sa bukur. më tha ditë t'ja 5000 euro, pastaj tha të marrim privat as i di sa mund t'jap. E ndre Do ktheu. të ndihmojmë gjithë më bishë, më rob shtëpisë, po të llap që do të ndihmojmë. Po ç'ke burr në private? po. Po kjo unë, po ty e kjo. Tu na hap punën. Po po. ty ty? A? Po ku ka le Kozako, seriozisht e Kozako e gjete ti Kozako është. Ku thret qameti. Tash i këta gjithë këtu komentojnë. Kozaku, Kozaku i merr nja 40.000 euro në muaj o profesor. Po dale se do leka i ti mos të marr 40, do të marr 3 4 të bërë. Nuk është momenti. Nuk është momenti. Tani thotë s'kam. Do mbash. Ja, ma do ta ndihmoj. Po më morin privat, e, më thot mu kjo vlla për zotin po blej pa- po blej Belina për denarën ne ne pa më prek se them lërë se dua. I Aty më prekën tela i them na dërgojnë ne 500 që ik në larat. Ja, do të Ja, të po, bësh ti po. 500, e? Ato i ka të pagujt me Kozak, o profesor. A thu? I ka të siguru me deri sa Rob vjeç. shtëpie deri në 2 vjeç ka kontratë. Çfarë kontratë ka të dy vjeç? O babale, çfarë? Merr 1 milion lek në muaj, edhe çdo gjë pa lek ka rroc, krevat, qumësh, bebelina, çaj mund Ja, të e kanë shteti. Po jo nga shteti, më që shteti. Nga banka. Kështu kjo me ndonjë reklamë ndonjë gjë. Nga ai, ai nga ata njerëzit që kanë atë biznes. Është i gocë që ka, po s'ka vetëm ne ajo, ka gjithë Shqipërinë. Po ka filluar të norma bën reklama ish tani? Për kalamaj, por jam të marrë, e morët vesh jam të hap dyqan. Me rob shtëpi Olco. Po pse çfarë bën ajo? Merr denarën i bën një reklamë në gjë veshje. Olco, po jam kam marrë rroba për kalamaj një, kam marrë dhe e, rroba super për çuna, kam marrë dhe bluzë sportive Olco, nga ato që i do ti. Me rob shtëpi o babale jena të hap në një, në një biznes në një gjë, por ti kena më babale, pse mos me i hapë, por ti bën reklama Ti me do, letë. po ti ti do të kisha hap me këto bizneset e. Po budalla, po. Ti hi e von tani. e. Shife Florin ti. Flori të bën ai 100 makina në ditë. Po mima është puna vete, por hallalli qoftë. E kam llafin, ure, normal që Po llafi dhe ne fitojmë nga 1000 ca euro në ditë, po. 1000 euro, 1000 1000 euro në ditë, ai bën 100 makina në ditë, na 70 euro llogaritet sa lekë i bëjnë. Sa bë 100 makina, po jo, se s'bë 100 makina. në ditë. Ku si bën 100 makina? Flori, 100 janë shumë. 100 jo. po çfarë, po mos e Flori bë punë sot. Po jo 100 makina, po. E bën 100 dhe shkem, po janë 150 makina në ditë. Po sa makina i bjen në muaj? Bie, bie, sa, jo, punë, bo, Nuk i Flori. kemi, profesor. Rob t'ja shtof zoti, me inshallah i bo 200 për kokë familje, se çuni mirë, rob, se Flori më ka fut në rrjetet sociale që kam bërë unë miliarde. Të shi që pranove i qifsha more, se ke pranu kur. Jo, ja, kam pranu. Po se ke pranu, po ja, diku thosha. Që më ka fut live. Pa kam Ai të ka fut pranu. live i parë, jo shok. Po, Ke po, treguar ai- historinë me 2500 Po, po. dhe portën e shkollës. Po, ro, sa vje, o, jo, o, Nuk besojnë këta o ti babale që i them unë jam bërë i famshëm duke tregu histori. Në histori e bëri famshëm? Po, Ka pasur 630 veta live-in e parë që ka hapur. po, jam ka pa Te se, cool. se babalen e njoh nga në ditë parë që kam hyrë live kam fol me këtë. Hë, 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 hë. Me rëp shtëpie. Para një 6-7 vjet. Futur Flori o shoku, jo Kebi. Se Flori ka vajtur ky zotëri se Flori në njihte ky ka pasur lagje. Po jam a kam te Flori kam vajt, pastaj më pa të fut edhe ky Dionisi, me thënë vërtet. Ore, i pari e gjë mundën. Flori, Flori. Një fare e futë Flori ke tregu historinë. Ditën tjetër ke pas 600 veta. 600 veta vetëm, ha? Tek pull. Pastaj më Tek the mu. pull, ore. Po pra tek pull e bëj aty y, çfarë të bëni këtu? Y, nënë e motra, thashë. Çfarë më ndiqni mua më? 600 veta në ditë parë, ore. Në Instagram. Edhe edhe pastaj çka ke boti? Ke vajtur tek Roza Lati. Po, bravo. ore. Me komente, isha futur unë live aty, isha me Rozën, unë. Edhe të futur që kozakun mbrapa, tak. Ti ke qenë arrest shtëpi apo në burg ke qenë atëherë? Kam qenë kërkim. Në kërkim. po. Futet si kozakun, isha pa fytyrën. Futet pa kozakun lart. Futi kozakun, ha, kozakun të bëma bet me ata, ne ne do të marrin intervistë thotë asaj. Nesër Po. të marrë. Të bën njerëzit kurioz, çfarë interviste bën ti ne ne, po ti bën vëllozë do ta shoh. Po i shkoi live i 7000 asaj, ajo 2000 e kishte këtë rekordit. Aty po i fuste të gjitha, ajo 2000 nuk shkote më. Sa më futi? 5000. Po pra, po, thyva rekordin atë kohë. Jo, 5000 kishte kur u futet asaj. 5000 kishte, e? Më pa fut me 5000 veta ajo Roza Lati. Pa, pasaj fillova unë. E ma men atë Fabianën që fusin live. Këta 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 njerëzit me radhë dhe kështu që dole. Fillova pastaj, si me kë fillova pastaj? Ë, me Dionisin, me Aleksin, me... Me qa kanë qenë apo? Në Valton, në ujkën e Shijakut, ka pas dhe ujkën e Shijakut audiencë atë. Sa Unë s'ka pas kozak? Ujku gjithmonë ka pas. Ma rap që jo, të ka qenë i fort ujku në Instagram atëherë, o babale. Kush e ka pasur Instagrami më të fortë apo? Unë e kam më të fortin në Shqipëri. Më të fortin e ka pasur Dionisi dhe asnjë tjetër. Atë Genci e së vetë. Ra vetëm ai ka pasur. Po, ai e ka pasur fillim fare. Se unë s'kam pas audiencë kozakun nga burgu. Po dhe ti ke pas me rëp shtëpi, edhe Orsi ka qenë i fuqishëm në Instagram. Orci ka pasur Atë sa po të hytje atë. Edhe Orci ka pas 1000 veta, 1500 veta Po hyte Orsi për herë ka hy me ne Orsi. edhe. Po. Në çdo live ka qenë me ne Olsi. Olsi rpit pite veç bar atëherë, s'fliste fare, vetëm rrit. Të rrufë, që të fiqe. Edhe Kledi, edhe Kledi ka qenë. Po me la putën e ma menë ti babale. O Valton, faleminderit. Ka qenë mbrapa Kledi o burri vet. Kledi ka qenë mbrapa Kozakut. Po tani kush është më i forti tani? Unë, Po tash pra audiencë ky ka tash Kozaku, s'ka një tjetër. Instagram, ku ka hapë jam i vetëm terren, o profe. Terreni bosh. Në urdhra. Ere, kozire. Ja se po vi Klevio, do të bëhet edhe terreni. Po ja, malor. Klevjen e kam, Klevjen e kam timin, unë s'e kam kundërshtar. Unë me Klevjen rri për natë la. Se ke kundërshtar, po e shef i çik thotë i qim. mo. Ja, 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 më vdek familja. Unë un ku ta gjej që të vi Klevja, se unë me atë hy bëj gallata. Ku ta gjej ta kem edhe një ortak të fortë. Po, po tani Bësh më i s'dihet- fortë. Kur të kthehet tani e s'dihet me çfarë mendje kthehet, po mos. Ja, ja. Edhe diamanti me, me gogu nga pas shumë. Edhe diamanti me gokun. O vllai, tash i gjë çiko, ojc. Ta ta shpjegoj unë se çka ka qenë situata. Po flasim për njerëz që kanë pas live tek ku, jo për njerëz që futen e tallin karë me njëri tjetrin në rritën e audiencës. Po, po, nuk është audienca. Tani kur Dionisi kur futesh kishte 15 veta direkt. po. Flori oficial kur futesh kishte 15 veta live direkt, o shok. Po, Nuk jes po. makinë. Vetëm Po, përshëndetje po. se kaluar. E kupton? Mirë thotë ti Kjo është Orsa, më audienca, rap nuk është audienca tani futem unë. Goku që ta kuptosh ti Gokun e ka futur unë në grup me diamantin, edhe e gacmonte për herë, ai dilte futesh, mbase ke dy një voice që tani çan do grupe thotë ai që na keni futur në çka ka, thotë diamanti. E kupton? Është ai voice që thotë e nxjerrin për meme. Çka ka thënë? Atë voice e kam pas regjistruar unë. E kupton, e kam pas në grup, Diamantin dhe Gokun. A qenë i tjetër se mbajnë të ka pasur. Po pyete Gokun se ke Gokun gjallë, nga Anglia ke Gokun. Edhe aty po edhe në për live, është vonë Goku, vëlla, s'ka lidhje. Në fillim fare ka qenë ka qenë Klaudia e Greqisë, Gëzimi fare, dhe para Gencit. Po për peshincin, që menimi kemi? E kupton? Po për peshincin, ça menimi kemi ti babale, për peshinc gangon? A ka dalë me me peshinci më romë, ku dhe? Se di, ja, s'na bëjnë me me 5000. Stresi ju boni të famshëm, edhe stresi rëp na ka përkrah rëp, se me dhe ja u poshtë. Shok e kena pas, të famshëm, si jo, edhe shok e kena. Ka more pas të top vëlla. Unë bëj me kur 4 vjeç, o shok. Si ma hem në shokët e bishë. Edhe Florin, po normal më edhe Florin. Edhe Blet Doda ka qenë i famshëm në Instagram. A e ma men? Ti Olës nuk e ma men? Blet Doda ka qenë i famshëm. Po profesori, si u bë i famshëm, vëlla? Do ma tregoni pak historinë atë. Unë nuk e di si u bë i famshëm ky profesori, këtë se mora vesh. Ore profesor. Rë, e kam pas shok ti, edhe e kam shok profesorin, po para se tu bëte i famshëm flisha me këtë. Vesh po nuk nuk u merrte me TikTokun. Blet Doda ka pas emrin e faqes Futja Kot që i thrisin shkurt FK këza. Po e di mër burr, po pse mu ma trego Bletin. Po jo ty ta tregoj në plak ose Bletin e njoh këtu e 9 vjetë që kam. Ça, po profesor, si e more famën, do ma tregosh që që histori pak. Unë kam ngecur pa dashje, se unë nuk është se kam dashur me thënë drejtë. U mela. Nuk kam dashur. Po Geca rastisht patëm një situatë aty, ken Geca, se unë rria kështu koto, burr, rrini te Bryzylyku, e kupton, ka i Bryzylyku Përmetit. Rrini pa Profesori ka qenë për lojra burri do. Unë të Edhe unë e di ku unë rria gjuaja për lojra në për kështu, e kupton, edhe rria. E di ku të mbaj mend ti, unë të mbaj mend, do me thënë që kena nis ku bë mua bë. Ke ke live të babalës, që bë të babalja grupin. Po edhe aty vija, unë rria edhe babalja. Po, do ishe, ishe aty. Profesori atë keqen vllaja ta the muzika atë profesori. Profesori futesh në live, në herë rrinte edhe mu dritare për, për herë, rrinte tek Byzylyku, bënte një live kështu të qetë, nuk e se bënte në kështu. Rastisi pasaj GoFondi asaj gocës nga fshati i vet, u futëm te GoFondi, mbas aty GoFondi rastisi GoFondi tjetër që ne po kërkoshim të boshim për atë gocën që iku në Itali, që ka emrin se mbaj mend emrin. Edhe jemi futur tek Aleksi me sa ka me Levio, edhe unë dhe profesori. Aty pastaj Sa tu bëre i famshëm ti profesor. Aty pastaj filloi fama dhe profesori. Aty ngeci historia pastaj. Aty more Profesori u sa agravua, agravohet edhe sot me atë lloj histori. Agravohet more babale. Por ne është drejta jote, s'po them gjë për atë, për atë ti ti për çfarë dush. Ta thënë që është bukë zoti Çela i famshëm. Po kam qenë edhe me zotin Çela unë beja live në para. Edhe me pandehurin Çela. S'ka qenë profesori ka qenë, po flasim në momentin që kur është njoft, që është njoft tamam. Jo tani si është puna o Aver, ta shpjegoj ju. Unë kam qenë TikTok në 2019. Ne kam qenë në Shqipëri, ka qenë kohë Covidi. Edhe e lash TikTok. E kupton? Kam bërë live me Klevisin atë kohë. Edhe Klevisit i kam gjuajtur unë atë kohë. Po si s'kam pa unë ty, profesor? Me Florit edhe me këta. I kam gjuajtur unë Klevisit, e kam suportuar unë Klevisit. Edhe e lash TikTokun, nuk u mora me TikTok fare, kam ikur ika në Angli, punët e mia, gjërat e mia. Edhe kur kam ardhur prap që hyra në TikTok, rria në live, veja live, rria 50 veta, 100 veta, bëni muhabet qyfyre, rria me Pak njerëz, nuk doja. Që ta ashtu. Edhe shtyja kohën, qoftë tek ai Bërzylyku Përmetit, qoftë rria në darkë te babalja, deri në ora 2, 3, se ky rrinte vonë. Edhe, edhe te babalja kam ndejtur vetëm për një arsye se ë unë sa kisha ikur në Anglia, që kisha bërë burg edhe kur kam parë atë trupin mbrapa kurrizit babales, më kujtua burgu që kisha bërë vetë, e kupton ato 5 ditë sa bëra. E kupton, edhe te Bryzylyku që kam ndejtur, unë, Arioni, Hoxha, i kemi rregulluar shtëpinë Lykës edhe kemi shpenzuar me Lykën diku te 50.000 dollarë. Edhe nuk është se ashtu. Po kalonim kohën, merrja Lykën unë e çoja në Belgjikë, e çoja në Itali, e çoja në Francë, ku t'i donte qefi Lykës. Vinte Lykja. Mund të ketë shtypur mbi 100 femra gjatë kohës që angazhoheshim ne me Lyken. Edhe kalonim kohën aty. Pastaj më kërkuan njerëz nga fshati për pjesën e për të ndihmuar një një vajzë andej. E bëmë atë, e ndihmuam. Pastaj më kërkoi dikush tjetër për të ndihmuar. E ndihmuam edhe atë dhe ngecëm te kjo historia e tretë pastaj, sepse mbasi e ndihmuam, Klevio ka bërë një gabim në televizor dhe tha unë dhe Aleksi, tha një shoku im dhe Semi Dubai, tha shikojnë njerëz në TikTok. Të nesërmen doli Gucci dhe tha profesori vodhi lekët. Dhe kjo është historia. Edhe Semi Dubai i gjuante TikToka, Aleksi bente live me 40.000 veta. Po s'mund të thuash dot gjë tani gjë mos. S'mund të thuash dot gjë ti për shembull Semi Dubai pse gjuante TikToka sepse Semi Tani Dubai. o babale, një sekond. Ja re prit, stop, stop. Po dale ore se. Stop, o, va, Ore po stop. më pyet Olsi, po i jap Olsit përgjigje. Semi Dubai i gjunte, kur e shante Semi, ai Gucci e Ore shante vlla, Semi. unë shikoj ç'a bente kur më shante mua, kur E shante gjujtë, Semi, gjujtë me pastaj vërtet, atë mirë sot tjetër. babale o profer. Valla, Këtu po të them unë ty, kur i gjunte për vetes, do të thotë që ka pas kuj me ty. Ai po e shante vet atë dhe prapë i gjunte. Po ç'po më duhet mua ç'a bën ai për punët e tij. ore? Unë them për mua shok. Doli Klevio te syri televizion o Aver edhe tha Unë tha me një shokun tim Aleksin që bëjmë TikTok tha shpëtojmë njerëz. Dhe Semi Dubai tha është njëri që donacion pa fund. Dhe të nesërmen doli Gucci dhe tha profesori hajdut i GoFundit. U mirë. Tani, në sy të popullit, unë ngela hajduti, Aleksi dhe Klevioli që e përdornin audiencën për të shpëtuar njerëz, dhe Semi që përdorte kreditin për të shpëtuar njerëzit. Dhe ndërkohë këta, njëri rrinte live me Gucci, tjetri i gjuante TikToka Gucci. Dhe unë, me të drejtën time sublime të plot, çdo person që ka dashur që unë të dal keq pa të drejtë, ja qifsha motrën edhe një herë prapë. Kaq, është shumë e thjeshtë. Po ç'lidhje kanë njerëzit tani del ti keq as del ti keq. Po kjo s'ka lidhje këta këtu po qenë byth me njëri tjetrin për të pasur 5 veta më shumë live ore. Po çfarë fitimi do kishte për shembull se dole ti keq ose nuk? Kishin interesin që unë të dilja keq dhe këtë ma ka thënë Moisiu kur bëhesh me ta dhe pastaj u prish. Po Po, po, se e kanë lëshuar llafin kur kanë folur në grup me njëri tjetrin. U prish qirja në byth, doli sekreti pastaj. O, o profesor, Edhe nuk e mohojnë dot. Tani për ça, për ça do, ça do fitojnë se do ti keq. Po do zgjidhje. Po këtu ore, po ti këta këtë lozim më shumë ore, këtë të rrëzojnë që të kenë numra, këtu për numra po qenë byth, nuk e ke parë ti? Nuk e ke parë ti apo seriozisht e ke ti apo qysh? Unë s'e di vëllai se s'e kuptoj këtë. Po lema profe buçap. Ka i ky muhabet burr ka kohë buçap i mua. Të doni kontaktu keq. Me qenë se, me qenë se më pyeti Olsi dhe i ktheva përgjigje. Bro, zëri, jo këtu ti. Nuk i ka qosë lek. I ka gjumë lek e veta profesori, gjë shokun totë. Le të thonë njerëzit. Unë kam gjuajtur me lekët e mia dhe me lekët e mia bëj ça më do palla mua o shok. Jo po thonë që ka gjujt. Ja, bëj ça Po më thonë që ka do gjujtur, qejf. ka ka dërguar filani s'du për me zemra. I thash nuk e ka dërguar asnjëri, ka gjujtur me lekët e veta. Kaq, kam gjuajtur me lekët e mia, nuk ka dërguar njeri lek. Le ça thonë njerëzit tu lla pa lla, po japin gojës. Kam gjuajtur me banka Anglie, sa për dijeni. Dhe nuk kam gjuajtur me lekët e askujt. Edhe kam gjuajtur se më ka dashur kari. Kaq. Kjo ishte e gjithë historia Aver edhe sinqerisht Pastaj në momentin që unë reagova se nuk më erdhi mirë, u përfol që profesori do të rritë kjo pjesa e punës TikTokut. Unë po të jetë se e marr si punë TikTokun, e bëj në atë mënyrë qysh duhet bërë për të ngritur audienca. Ore. E kupton, nuk e bëj, dal këtu them një llaf, iki 3 muaj kthehem prap. Ora avatar. E kupton, ua qi motrën nga mëngjesi deri në darkë, o vlla. Si që ua qiu ai shoku, edhe në fund fare i jep një karkaleca dhe makarona, ore. Edhe naj gotë verë. Dakord. Se ka mënyra nga më të ndryshme. O profesor, ta bona dhe i pyetje të thjeshtë vlla. Ç'a fitoj unë që del ti keq? Ç'a do fitoj unë? Po të dalësh ti më i miri ore, se ti je më i miri, ti je ai që të tjerët duhet të çohen në këmbë kur hyn ti live. Po po i plas kari kujt sot? Po ku çaj? Unë kam thënë dhe e them prapë. Po vlla, pse do dal unë më i miri se dole ti keq? Këtë e kuptoj. Po e tani është shumë e është shumë e qartë, vetëm se s'do ta kuptosh ti. Po jo, është shumë e qartë, seriozisht. Tu është bërë luftë për numra, o vlla, çdo gjatë gjithë kohës. Po çfarë numrash, numrat më të mëdha. Ore, ore ave, unë nuk di ta kem hapur ndonjëherë TikTokun dhe të shikoj Kozakun me 3000 veta dhe të them qia rob ç'ne ky të ketë 3000 mos kem unë. Se s'më intereson, o vlla. O, doli Gucci këtu pa numra, pa asgjë, pa pa dallavere, pa asgjë gjë. A nuk ju lëshu, a nuk e a nuk e bërën Gucci Me një telefon në dorë, kishte 30.000 veta. Qa lidhje kishte? Ha? Gjynë njëri në i gjënër tresho, ai Rex, respekte. Qa punë të prish Gucci se kishte 30.000 veta? Mua s'më prish punë, ore. Po kujt i prish punë? Atyre që e morën Dubai dhe i futën golin. Kush po atyre? Jo, po profesor, se se Po ça goli bën profesor e morën edhe sekondë. Gucin e kanë futur nga tërresa me njerëz, është. Duke e po, shtyrë. Po vllai, Dubai e ka marrë vetëm. Jo, më ça lë. Ka marrë ata. Jo atyre, se ti po me atyre. Tani, unë di të them këtë, Gucin e kanë futur në ngatërresa duke e shtyrë, ore. O, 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 o profesor, ditën që kanë Gucin në Dubai, kam qenë dhe unë në Dubai. O Lulu, as ke pas do për na. Kupton? Edhe unë kam, kena qenë në lokal ku ka ardhë Gucci. Ka ardhë, e ka sjellë burri botës Gucci, po ba, jo ato. E ka sjellë ai, e solli për respekt, për me ndihmu, për me i dhonë dorë, ju shkoi puna keq, nuk e di pse ju shkoi, nuk kam informacione. Po nuk janë ato, është ai. Kupton? Është Sami, nuk janë ato. Dakord. Ta them unë me 1 milion% që nuk janë ato, është ai. Në rregull. Dhe, dhe ai e mori për ta ndihmu, na e ka thonë tavolinë para se më ardhë Gucci, kena qenë të bo muhabet, ku t'i japi dorë, një dim se se ka qenë në burgj, në burgjona, ja dha dorën, pavarësisht se Gucci ndoshta ashtu tipi është, si ka dash gjonat ashtu, ka menu të bëjnë ai punë të vetën, ai gjë të vetën, puna e Gucci-t nuk, nuk hy dot në trurin e Gucci-t, po sa lidhje kishte tani, ça do fitoj unë, se ra Gucci, o vlla, se Gucci del prap, prap, këtu e ke. Ore, për numrat e TikTokut, o vlla, për klientat. Ore, numrat, numrat i ka Kozaku, ça t'i bëjnë Kozaku? Ça t'i bëjnë Kozakut? Po, po janë mundohu sa dushti me ul Kozaku, Kozaku i ka numrat. Po Kozaku është e puna, re, si do që t'jetë puna, me Kozakun edhe e presin se është në punë. Unë s'isha te puna kur më futën njerëz për të më sharë, o vlla. Ti s'isha as ke puna as i gjë, ti, ti, ti për shembull je i padomshëm, në qoftë se po mendon ke Po nuk e dinin ata që unë s'isha për te puna, se po ta kishin ditur që unë s'isha për te puna, nuk do e kishin bërë ato që bënë, re. Po e ça të po, e o vlla, ça të po, se kuptoj. E kupton? Tani doli ashtu edhe e kap me Gucci, na ka dhonë truri Gucci, ka thonë atë llaf, po ça Nuk ka tha trurin, ore, gjë një sekondë, Po e vlla, po e vlla, mu mund të ma japi truni tani të themi llaf. Ça lidhje ka babalja se të them unë ty llaf. Po gjë një sekondë, kur ti më shanë mua, babalja nuk rri dot me ty të nesërme kur unë isha me babalen për të njëjtën gjë dhe ti më shanë mua. Ore, ore, profesor, Alexi, Klevio, me Gucci ka net para se të ndodhin këto gjëra. Kupton? Ti, ti po kërkon një gjë që nuk ke drejt me e kërku. Ore vlla, gjë një sekondë, ore ti se ti s'po kupton një gjë. Unë kur ka dalë Klevio dhe ka thënë atë që ka thënë, o atëherë, se unë për vete time vlla. Ore, Klevio, Klevio ka thënë, Klevio ka thënë atë që ka ka menu momentalisht. Po, Ka shumë mirë. Ora Ore, dakar, edhe po ku jo TikTokun nuk e mreti përdorin ven, ku je. vetëm për të shajt. Dakor, Unë e di se çka ka thënë Klevio. Me gjithë me gjithë respektin. Okej, okay. Klevio ka thënë. Se ata po ata a, Klevio po akuzonte si gjasme po shate. A ke ardhur se të shkruaj edhe në Instagram. është degeneruar është bë. Kupton? Dhe Klevio i po, po. tha, "Prit vëlla se TikToku ka dhe këtë anë të mirë." Që unë me i shokun tim Aleksin dhe me, me Samin edhe me dy tre të tjerë shpëtojmë jetë njerëzish, kena shpëtu jetë njerëzish, kupton? Ore, dëgjo një sekondë që ta... Qa kishte për ty këtu të keqe? E kuptoj shumë mirë. Dëgjo një sekondë atë gjë. Po qa kishte të keqe për ty s'e kuptoj? Sepse këta u përmendën për mirë, kurse unë u përmenda për keq për të njëjtën histori po them, ore, unë shqip po flas ore. Po mirë, vëlla, ç'faj kam unë? Ore tani, edhe një herë, o profe, tani me thënë vërtetën nuk është se dalën folën këta. Sami, se i përmendë ti për keq. E përdorën ka fol njoni pa lidhje që ka shajt, o profe, pa i pa shajt edhe ata. Dhe në të njëjtën kohë unë të dilja keq. Ky ishte qëllimi i tyre. Të njëjtën situatë vetë kush i tyre o vlla, o vlla, o vlla. Gucci nuk e përdor njeri, nuk i thot njeri Gucci ditë ti fol kështu. Si do ta rroj gjona. E po qeni atje ku ha Leno aver themi ne na fshati. Po jo, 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 se Gucci atje atje, Atje, atje. Gucci, Gucci leu, leu nga shtëpia vet, jo nga shtëpia. Ore vlla, dëgjo një sekondë dëgjo. Po vlla, në momentin që në momentin që është Gucci ishte fiksu, nuk hy, nuk hy me me po, ty. Në momentin që është puna jote, nuk e di se si ka shku muhabeti me ty me Gucci. Po a ver, unë ta jap 1 milion për qind që s'ka lidhje as Alex Visha, As Semi, as Klevio, as asnjoni me këtë që ka thënë Gucci, se Gucci është... themi gjërat ashtu siç janë. Gucci është shumë 30 e kusur vjeç. Ore, është 30 e kusur vjeç, o vlla. I ma, i ka majt vetë përgjegjësit ai. Ore, a ver, a do të dëgjoj se po vetëm po fletë. Po. Dakord, i mban përgjegjësit vetë ai. Në mënyrën se si e drodhën situatën, Unë vlla në ajo situatë nuk dola mirë dhe këta jo vetëm që jo vetëm që bën një qëndrim indiferent, po brenda mundësive i dhanë edhe një shtytje të fundit. E kupton? Po bro tek, mirë vlla si jeti. Kaq vlla, është shumë e qartë, shumë e kuptueshme, sepse e menduan në veten, o unë jam Klevio, unë jam Semi, unë jam Aleksi, ne jemi mbretërit e TikTokut. Po kujt po i ha kari ore? Çohet një njeri nesër që s'na që s'e njohim fare, Edhe të shpëlan ty, Ça bën është? tjetrin, tjetrin, ta bën burrnin zero, jo, jo, jo zero, po jo, jo, minus. Jo, profesor, se nuk bje burrnia se del njoni i budalla e të shanë. Po duke thënë që ti e vari karin dhe ti e vari karin me fakte, po bje burrnia. Po nuk bje burrnia profesor, se po pastaj... Po bje, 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 po i the jo, njëjtë që ti ke, ke barbona. Edhe ai është vërtet barbona, po ti ja thamë në fund, Bie burrnia, vari ka. I vlla Amerikë. Po, profesor. Ai jep gjë shoku. Se të patrioti nga jeti vlla, më ka sa jeti. Ha? Të fillimin e din gjithë. Unë di të them vetëm një fjalë. Janë më të fortë pra, pra, unë profesor. Të tjerët bin mbasi. Unë pa ma me shat njeri e profesor. Unë di të them këtë. Rap, fort në fjalë në vendër, të vlerësoj shumë. Social, nuk e kam pasur. Rap që ke shumë pjesë. As me të futme, as kam dashur të përfitoj në një gjë në ato gofole që kam bërë, i kam bërë me shpirt. Këtu ka njerëz që edhe kur i kanë bërë vlla, i kanë bërë thjesht për famë dhe si e si nuk deshën që edhe unë ta bëja një diçka shumë reale siç u bë. Dhe normalisht nuk ishin interes vlla, thonin si e si dhe unë të dilja keq. E kupton? Ka që shumë e qartë po vetë. Luftë për klienta dhe për audiencë. Ore vlla, këta që gjuajnë janë klienta. E kupton apo jo? Ti je te lokali, ai që gjuan pikët e klient yt. Po ty, ai që gju, shko gju ku ti të kare, mos e drejto aty. Qa klienti po tani, duke më nxjerr mua keq ti, te ty do vija se ti bën si burrë i mirë. Po për ça, për ça më profesor se ku kam pa unë po jo, më që u gjujnë nuk merr dot njeri mu më profesor se do ti. Që u gjujnë të këqija dhe ça do t'i them pse i gjua ti? Ore vlla, ideja është që ti s'ke pse merresh me tjetrin, e kupton? E para. E dyta, nuk ke pse paguan që të shahet Kozaku vlla. Sepse unë kam hyrë në live vlla ver me njerëz pa e njohur fare, më tha ti je profesori po, ti fsharo, pse se ke shar filan? Sa theu profesor pak më parë se po të gjej me vëmendje. Nga s'ka faja ima profe. Ty janë klientat e tij të puna këtë është lokali jot apo jo? Ha? Sa the pak më parë që ky është lokali jot, të tjerë këta janë klienta apo jo? I thash Averit vlla. Po, po. E tani po thua që nuk bën këto gjëra të paguajnë. E di ti që ai tjetri. Ka paguar tjetrin të djegi lokalin apo s'e din? Ore atë di unë. Po tash desa pranon që edhe puna. Po edhe puna gjëra të tjera ndodhin. Gjë një sekond tani, problemi që ndron ba se unë e kam hapur lokalin edhe unë dua vetëm kostot e lokalit dua, e kupton? Ere po mirë, po kur të ngordh gomari, nuk e çon bën, kur të ngordh gomari profesor, s'ke çon bën mizo vetë, s'do vinë të hanë ato. E po dakord e vëlla, po puna e se jemi një lloj e dysoj në këtë rrjet social. Ore mirë s'bëhet llafa, s'po them. Ore profesor ti theq trurin në burimi lloj dysoj, po e dim që je. Jo me ty jo. Ti ke po jo me mua jo. Ore. Ti ke dal për tjetër lloj gjëje, un kam dal për tjetër lloj gjëje, Olsi del për tjetër lloj gjëje, Kozaku tjetër lloj gjëje. Kaq, unë di të them këtë vëlla. Po po që Te lokali jote profesor, apo te imi, apo te ky, bile njerëz që të respektojnë ty sepse nuk mund të qito klient të këta, sepse Këta që po të vinë këtu nuk janë klientë. A e ka marrë famën Alex Visha? Nuk më intereson, po ma thoj. Ta them unë. Ku ta thosh? U do I ka fal lek Kozakut mbi 10 herë. I ka fal lek Ujkut mbi 15 herë. I ka fal tjetrit dhe krejt këta, ai Alex Visha ju ka dhënë lek atë. Po jo Kozak. Është e vërtetë apo s'është e vërtetë? Po vllai, mu më ka respektu për herë vllai, po s'e se unë kam net për leka. Ja ta them unë se unë e di shumë mirë, Alex Visha ka paguar të gjithë njerëzit që janë live. Rob çina ka ta ka fut lek në xhep. Se Kozaku është mbrapa. Po këta duke thënë Aburimi, duke thënë Albano Bogdo, çka kanë qenë ta të famshëm të gjithë tu i ka marrë i ka futur për nëpër tik, nëpër Instagram, u ka dhënë gjysore sa lek do vlla, 1000 euro futun live. Po, po, unë s'i kam marrë lek shu për live ti Olsën, ma rob shpije. Po jo ti, jo, se ti po thot ka dhënë lekë valla, të ka respektuar. Po sa jam ka takum ka fut lek në xhep në vdek mot. Kështu që këta njerëz që na vinë këtu në profesor thjesht Se me ja unë, po. Na respektojnë ne se nuk janë klienta. Kur s'kena pas, po, sa na ka takuar, na ka fut lek. Një sekond babale, kuptoj gjë. Alex Visha tani është i famshëm profesor, nuk ka nevojë çfarë do të bëj Alex Visha i ka njerëz të vet. Po ç'po më intereson mua re a Kozaku, Kozaku ça do të bëj? Kozaku ça s'i ka ndodhur vllai dhe prap njerëzit e vet i ka s'i ikin. Shaje ti sa dush, ofendoje ti sa dush Kozaku. Por nuk sa dush. Njeri unë as ofendoj njeri. Ai ka po. njerëz, kupton? Ua vetë. Çdo kush i ka njerëz të vet. Kujt i them unë fam fam fallco. Njoni që del shat 10 minuta, merr 3000 veta, del mas gjysmë ore live, kanë qenë. Bravo. Ajo bravo. Është, ajo është famë barikare. Kupton? Famë, bravo, bravo. Mos fal më, ajo, mos fal më. Po unë do falja që hym kena 300, 500, Ore famë, famë, dakord, Ne kët kena, vallai, se më. Po i ke tamam pra të ndjekin për Olc. Dale, Unë kët kam, vallai. Bravo, dhe na ndjekin, ne na ndjekin se na respektojnë ne. Po, pra, s'ke ç'të. Nuk bëhem dot un kozak, ore. Ore, dale. Ta qisim kozakun ja tani. Ta uli kozakun, t'i them o kozak. Ul sa dush nënë motrës ke çam bërë. Kozaku prap nesër kur ta hapi live-in, do më rritet mu live-i sot. Shumë mirë. Ore do më rritet live-i sot të shkoj unë 2000 veta. Y, ça i tha ky Kozaku, y, ha me Kozak të të thënë, s'ke bythi me e di, këtë intriga. Po nesër do rri me ishin Kozaku ka prap 5000, e vlla. Kupto, është realiteti ky o profesor. Ta luajmë ne si dum dojmë. Njerëzit kush e ka audiencën e ka të vetën. Kupton? Po profe, kjo është është e vërtet me rob shtëpie. Ti ke audiencën tënde nuk ta heq dot njeri e vllai me Ore vlla, ide, ore Kozak, dy një sekond. Ideja është sepse në atë lloj situate unë mendoj që këta persona kanë gabuar, vlla dhe kaq, nuk ka mund ndonjë gjë me ta. Po po pra profesor, po ti i ke hy thelli tani, ma ka bo kështu ta ka bo ashtu, o vlla, dallavere. Ore vlla, unë ti të them vetëm kaq. Ore dallavere. Nuk duhet nënvlerësuar, çdo person duhet respektuar edhe kaq. Unë ti them këtë aver. Për mua, kanë marrë njerëz telefoni, ka thënë çka ke bërë, mirë si je, mirë, mirë. Ke hyrë live sot? Jo s'kam hyrë. Ore do hysh pak na shash ka të profesorin. Po mirë vlla, ti tani ti tani ku e ke të sigurt, pse pse del tu shaj me emra me mbiemra vlla, dil live ta të shaj çik kush ta ka. Ore ka ka dal boti e ka thënë po, profesor, ky dhe ky. Unë profesor, jo se kemi bërë. Unë profesor, me ma bo dikush këtë gjë, unë nuk jam tip që do do dal të shaj as me në. Po as unë s'kam shar njeri e vlla. Po jo, po ti ke shaj sa dush vlla, se ti thotë ti shira do t'i bëj aty të kthej. Po çdo person që ka paguar edhe një dollar. Shaj në është kjo profesor, kurse unë Kurse unë në vllai, po ma bon këtë gjë, unë s'do shaj as atë që ka pagu, as atë që më shajti. Ama, kur ta ke mundësin, me e kap atë që më ka pagujt, me më shajt mu, Ja qit qysh në nonës nga, nga goja profesor, a kupton? Edhe unë, ua Se pa hake hile nuk më shajt më kush. Po çuna s'na gjujtët në një gjë. Unë familje nuk kam qit në ma shajt njëri këtu, o profesor, jo, jo, sekondë, o ave, edhe unë, ç'pun ka familja ime këtu, o vlla. Edhe unë, kalamoni im, o vlla. Dakor. Ti po i shajnë fëmijën o vlla, kupton çfarë motër qira ka këtu vlla, i shajnë fëmijën o vlla, janë motër qira vlla, janë njerëz vari. Por atë jam dakord unë. Po ha pra, po tani ç'faj kam unë vlla se po të sha ty tjetri është. Ti në qoftë se e di që unë e kam marrë në telefon tjetrin, hajde profesor maro punë me mu, ç'ke, pa kupton, Po, ti je, je, shumë që i ke provu të këqijat e profesor. Unë di të them se unë këtu në TikTok, vlla, në momente që më është sharë familja, nuk e meritoja të më shajë familja. Dhe njerëz që Duhet kishin reaguar. Se meriton asnjoni këtu. Prit, prit. Familja, familja nuk e meriton asnjoni dhe më legeni nuk e meriton t'ia shash familjen. Më kurrë, këtu që mund të jetë kurrë më vërtet, nuk e meriton se familja s'ka punë këtu, është. Në rregull, në rregull. Unë nuk vllai. Ka dal familja. Rob shaje personin në fjalë vllai. Shaje vlla kozakun legen pler thuj ça dush më ç'punë ke ti me familjen më shumë. Ç'punë ke ti nona kozakut e ka rrit kozakun me luftë është. Me sakrifica pa fund. Mi të respekt. A kupton? Mos e shif kozakun sot. Rreth sot Olsi me rob shtëpi, me rregull ashtu është. Me me halle me probleme është. Ç'punë ke valla? Rob shtëpi me 2 milion halle rob të modë. Ça thua pa halle do ishim kaq shtëpi sa me mos kishim pas halle. Unë nuk Mos ishim rrit me halle, të ishim kaq këpila sa jena. Situata ja është kontrolli, profesor. Po t'ia shash tjetrit familjen, ta dish profesor se s'ka fal sa të jetë. Ndoshta s'kam fuqi sot, nesër, pas nesër. Ore, edhe unë për vete time po them. Momenti që momenti që ta gjej mundësinë profesor me ndal një person. Po, ave, unë personat një sekond, ave. O vëlla, Po Olsi ti na jam drejt kjo të keqen vllai, po di ç'është muhabeti këtu, muhabeti është këtu se këtu e kanë shitur burrnin për lekë shoku im. Nuk këtu nuk kanë burrni njerëzit o vllai. Po, ti babale, tani këtu është edhe zbove shumë o vllai se do janë zi krejt më babale. Edhe unë lekë vllai, po unë po nuk janë zi krejt o vllai, se unë zi, se unë zi Olsi, mos unë zi dhe ti e kozak. O, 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 ti ke fytyrën tate, Olsi ka fytyrën e vet, unë kam fytyrën time. Profesori ka fytyrën e vet. Po, më vllai, po, po, këtu po hyn të shajnë, me lek, as gjujt me lek. Unë nuk gjuj njeri për lek, o shok. Unë qoftë se do gjuj njeri për babale, do ta gjuj për respekt babale, se lek që ka babale edhe Qoftë se më ka respektu babalen, qoftë se kam një marrëdhënie të mirë me babalen. Kili. E ka shaj babalen një kështu këtu. Hello, Kili. Ja bëj e, e masakroj atë edhe babalja se merr vesh hiç, kupton? Nuk e di se po them po them që shumica o o e kam llafin, e kam llafin këtu në TikTok, po. E kam llafin në TikTok. Ja kuptoj familjes time. Shumica e njerëzve këtu në TikTok. Unë nuk jam unë. Se e kam shitur fjalë edhe do jem punëtor i Keonit derisa të vdes, se për atë do punoj, a kupton? Po jo për papale. S'bëhet llaf, ore s'bëhet llaf se te ke fëmin tate, po për fëmin tate edhe një mbarum tjetër bën çdo gjë bëhet sot. Papale për respekt të vlla, e ka shajt Kozaku babalen, e, e kap Kozakun unë në një cep, ja fut, la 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 la. Ka se merr vesh kush. Po jo ta bëj unë, më thot Kozaku mu, më thot mu babale, ikëm rrethi që Kozaku. Atë s'ma thot mu babale. Vlla, shoku që shoh atë veprim bën Olca. Po më Olca, po po si kanë gjithë të për shembull njëri gjë më, dije për shembull njëri ka rrah njonin, njëri. Po profesor, mu shokët e mi s'më kanë thonë ndonjëherë hajde ti se do gjujmë filanin. Se Profesori një babuçi dije, profesor ka rrah njonin. Po se ka thënë ai që ore ka thënë. Nëse nëse unë e di që profesori ka lokali ka thënë, nuk që ishin shumë lokali i frikshëm, e kupton? Momenti që ka mundësi kryj hallin me profesor, kupton? Mu shokët e mi, Edhe tha mbrapa, unë shokët e mi kështu funksionojnë. Keq muhabetin, tha. Unë kam pas probleme, profesor. Kam pas probleme në jetë, shumë me njerëz. Po shokët e mi kur e kanë pa atë që kam pas një problem, nuk kanë thonë mua ti bim në këtë, i kanë gjujt. As nuk kam prit t'i them unë gjuj ti këtij. A kupton, as unë se kam prit më thot ai gjuj ti këtij, i kam gjujt, kupton? Kështu funksionojnë gjona, vëlla, po pastaj po more lek ti me shajt profesorin, S'ka lidhje burrnia më këtu, vëlla, s'ka lidhje. Jo, jo, ore, jo një sekondë të gjëre. Problemi qëndron këtu. Se ta kuptoj. Se ti ato lek i ha sot, e vëlla. Po ajo e shajtme nuk është domate, nuk kalbet, ajo që ajo jeton. Jo, jo, ajo ngelet, ore. Ato të sharat që më kanë sharë ata vëllezërit në Kosovë, ato i tje. Jo, jo, ata vetëm mos vajsha në Shqipëri ose për ata, unë do vetë ata gabim kanë boja, kam thonë edhe në live. Jo, jo, po ata do ma thonë kush i ka kush u ka thënë, se janë paguar. Pastaj, po o vëlla, po pra po po të them, po tani ti, nëse nëse i ke hyrë kësaj rruge, Po, po, Gjoje, mos u harxho za. Se kur i ka sharë, se kam pa më. Se ti sha, të them po sha Sami, po më kanë sharë mua ata dhe ti si më kanë sharë kozi. Po vëlla, Lidhja e Zarti, edhe më shau, kot pa lidhje, kupton? Kotoro. Po mi mos më ka, edhe mu më ka sha dhe unë jam sha me të saj. Prit, prit një sekondë. Më shau ai, mbasa atij, hyn balli dhe unë i thash ballit, ore balli thash unë po deshe, thoj Rezarti se më shau. Më shau edhe vetë ai. Bas, Ata ata faktikisht e kanë sha kot apo kot pa lidhje. Bas dy bas dy ditësh bën loj balli, si më shan mua mirë e mirë dhe më shan nëpër live, vetë Semi i quan 20000 dollar. Po dalë. Po Semi i qua ti të. Po mirë se Semi i gjut gjithë, po s'ka lidhje. Ti ka gjut edhe më përpara. Ka gjut. Dale, dale, dale. Po ne se ti ti ecën me gjujtën o profesor. Po çfarë do të thotë ti se merr Semi. Okej, nalo. Semi ishte me probleme me Mojsin. Më gjujti Semi mu çfarë do të thotë se unë do shasha Mojsin? Ore, ave. Po bra, fiks. Çu i bie? Shasha unë Mojsin? Ore, ja mirë ka ti profesor. Unë Mojsis mund t'i them. Dale sekondë. Unë Mojsis mund t'i them leje këtë muhabet e kështu. Se, ja them se kam konfidenca, po ja ka shah. Më ka sharë Gucci, në botës, ku kam unë ta shaj tjetrin në prit. Më ka sharë Gucci i gjuante TikTok. Më ka sharë Balli i gjuante 20.000 euro. Më ka, gjua, më ka sharë Rezarti i gjuante 20.000 euro. Më ka sharë Mojsiu i gjuante me adresën tjetër mijëra euro. Nuk janë rastësi, o aver, në pikërisht në momentin kur më shanë mua. Po ti vlla, ti a flet, ti flet me Sami për ditë vlla në privat. Flas ere, flas. Po ç'a ç'a ma diskuton më këtë më? Do. Ore, unë kur të vi në Shqipëri, ore, kur ta kap ballin, atëherë e marr vesh unë po them ore, se si ka qenë po, puna. Po, do të thonë ti po diskutoke kot tani. Jo tani që ta kuptojnë. Se s'po i kupton gjërat ti. Unë po them dhe po jap përgjigje në rrjetin social TikTok që çdo person që ka paguar apo çdo person që është paguar që më unë të shajem, do vi dita që do t'i qihet motra se janë vetëm varikarsa TikToku. Dhe Po, këte ta dinë ata, unë t'i fitoj nja 5000 euro profesor. Kaq. Vllai, çin shajnë njërin t'i fitoj nja 5000 euro, t'i them bona shakan. Po ja, po puna erë, sepse unë nuk e bëj dot këtë gjë, as të paguaj, as të shaj për lekë, kupton? Si s'doli në njëri të thot mua shok, shaj. Pra, që shumë e thjeshtë. Hec bjerë në gjumë ti me ballë, hec shpejt, më fal Allah. Legend, më fal Allah. Fal. Fal qifsha motrën, fal, që bëjë fsharët. Në të the legend se do të shoja, po të the legend, i karnë, dhe më bëjë. Po Gjoj. Po ti këzo çfarë do bëj 4 orë aty kër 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 me të, po pi molla. Unë do çoj atë Nikitën, si e ka, kush është ai? Naseri. Si është? Si e ka emrin ai? Kë do shash është? Si ka emrin ai Arabi? Oh, Kanita. Kanita, Kanita. Të qifsha motrën. Kanita, Kanita. Jusuf, Jusuf, të qifsha gruan, ha, ha, ha. Të shajt, Averi të pas luftë internacionale. Po Aver, po pse e prishu kështu, ti s'ke qenë kështu, po. Po qa, vlla, po... Po ore, ri po ta, po do vi dita, do vi, ere. Do vi, do vi dita, do vi, atë të të Nuk fitojmë E, adi ma, e... Të ndra video. Joy. Prandaj s'kan ardhur re, ka ja dy javë s'kan ardhur, na kanë lënë qetë ka dy javë. Nuk ka Po Maria. Në të ardh hasmi, hasmi kanitës të gjujt mu tani. O çuna, dy lule. Po mo në xhela. Dy lule, s'na gjujtët në i gjë, bër. Se ka dhe mirë këtë top njëshin. Gjithsesi re Aver, kjo punë e TikTokut është e vështirë vëlla. Po shumë e vështirë është. Je nga Nikla, kos. Normal që jam nga Nikla. Jetë minus zonë që të dalë. Po Albi, po ku jetë je zemër, kam fare, më rëp shtëpi është. Po çuna na gjujnë njëri tek lule. Po zotin se ke bërë, jam zit aty. Që më tek lule. Po re Po Aver, Albe, po si si jena minus, o vllai, po do të Po, më gjetë Aver. emra që ta çojnë plus. Nëse kam kuptuar. E rë vlla, e po po. Aver, E kupton ti që këtu në këtë TikTok ku janë lëshuar njerëz. Gjoj. Mos e vrit mendjen, o zemër. E kupton që i cilësojnë budallenj. Edhe i kanë deklasuar. E kupton? Që se shajnë. E kupton? I kanë deklasuar në shajnë. Të jetë. Hajde fus me cigar. Po ade, më dëgjono. Po, po. Po të jetë që të deklasohen njerëzit që shajnë, i pari do të ishte Klevio që i ka qirë rob gjysmës Shqipërisë. Klevio është më karderr, e vllai, Klevio nuk sha me Prit, ore. paketë. Klevio sha se është karderr, o Po profesor. prito një sekond, prito. U sha Klevio me Po paketë, pse? mi thonë, Po pse gjo këta? këtu, o profesor. Ore, gjoj, gjoj, gjoj. Ore, Ta gjo hyni me këtu. Rasimin, Gjo gjoj, këtu, gjoj. gjo, Ta gjo, hyni gjo, me gjo. Rasimin, Me i shan thonë ti. Rasimi s'do hyj me, se i vinte live-i 5000 veta. Hynin me Kaprollin, shan Kaprolli, vajti live-i 5000 veta, nuk do hyj me me Kaprollin. Ore, Ore. gjo, gjo, gjo. Me i Ta thonë lloj janë. Kle- Me i thonë Klevio si shaje profesorin, Klevio të thot direkt ikëre të shif sha rob. Atë e di unë. Ikëre se po të shi rob, se Atë, direkt. atë e di unë. Po tani, Klevio po është karderr, o profesor. Një sekondë, Klevio edhe gjore. ky ka shajt, ka shajt se e kanë meritu me u shajt. Ore, dakord. Tani, pse ju Klevio, po kundërvun? ta futi, po ta futi Dakord. Le mos e ngatroni Klevio në bu Klevio s'ka. Ke Jo, hirë. jo, po e, e kam në tjetër kuptim. Këta Leni Klevio, thuaj, që ti thuaj që Dali, ka, ka thojnë. të audiencën, pse ju lëshuan Rasimve, Kaprollve e të tillëve. Ç'patën me këta? Pse i deklasuan? Rrinin live me ta ore, u gjuanin ore, TikTok, arrinin me ta ore. Po ke byth. Pse? Je, o vlla, o profesor. Kos që do të Një përgjigje të drejtë për drejtë mos i bie rrotull. Ti anazi- analizo situatat shumë nga unë se se shoh ashtu se si kam parë. po- Rri me Kaprollin Olsi, 10 muaj rresht. E kupton? a? Po. Sa hyn me Ua, më shane profesorin, këse bëj nuk do bllok. hyrë me me Kaprollin se ka sharu që ken. U që ken e ka sharë para dy vitesh. Mje përgjigjen ti. Nuk e di. e, Ta them unë profesor. Ha. Klevio, Mu ka E zanë prollin, shokun ti e e vet. shoh ka prollin unë. E shoh që ka Klevio zanë shokun e vet. Klevio Sa ka është tjetër bërë, ka rang. bo, Klevio ka sepse bo Klevio ka është shoku im. Klevio është artist, apo është këngëtar. E kupton? Është zanë me Noizin, okay, është zanë me Klevio, është zanë me është zanë me stresin me shokun e vet, okay. Prap. Më thoj ti mua tash pse nuk ka sharë herë Olcin, ej? Pse s'ka sharë herë mu Klevio? Për shembull, ora kam 7 vjet që njoh Klevin, ora 8 vjet. Pyete. Pse s'ka sharë më? Fut edhe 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 në Instagramin na fut live. Pse s'ka sharë në herë apo? Po ku sha Tani Klevio ka ko. sharë ata që e meritojnë. Klevio edhe ko. Pre, Klevio e shajnë njerëzit për të marrë famë, zotëri, kupton apo jo? Klevio është bërë. Klevio e ka pasaj njerëzit për të marrë Ka tash famë. pa fund. E kanë Po, sharë. më do rob edhe më ka dashem do Kozakun e kanë Klevio. fut, ja kanë fut ca ca speca, Kozaku ishte i çka lëvizi çika ti, ai është mërzit me Kozakun, e ka shajt nga mërzitja. Po, bu se kena Po, bërë se e ka shajt se ka dash me e shajt. Mërzit kote, bu se kena pasë E ka shajt nga mërzitja Kozakun, o vlla. Po gabime sa dushë, Ka qenë po edhe gabime vetë, deri ka këtu qenë- e vaj. Ka qenë me problemet e veta, me hallet e veta, se Klevio Çdo kishte kush, po kishte Klevio ka qenë dhe në stresat e e kishte gjona. shtëpinë, o Mirë, profesor. këte, këte pse e ka sharë këte? Po nga nga dalla vet, nga gjona që ja kanë futur intriga. Kam pas dhe unë pak faj, o prof. Ka bo dhe ky i- një dy gabime, që si kanë taku me i bo, se ai e ka I kam bo ca gabime dhe unë o vaj me të. Lekë Shumë Gabime koti, jo gabime me dëm, po... O vllai, Nodhi, a, ishte, ishte i situatë e keqe atëherë mes me e Klevios e kështu. Shumë nodhi vllai, ishte Po vllai, Koza, ishte situatë shumë e keqe vllai. Do kush do të ishte do do i ndodh. Fjalë. O profesor, Kur i ka sharë Klevio këta, këta e kanë merituar. o Kozak, o ti profesor. Po jo më vllai, nëse kena meritu, po 06 do. edhe ne kena pas në Lekët gabim. Ululu. para I ka fitu me Klevion Kozaku, në për rrjetet sociale, e di ti. Këta bashkë kanë një. Ai bashkë, o vlla, a- gjë thon, intervistën e parë e ka bërë E Kozaku di çfarë Klevio se postin kam këta të dy, në fillim Ka ata qenë fillimin s'ka parë. pas adresë fare Rriqin Klevio. Instagramin, Rrinte e pas rriqin adresë Instagramin fare. Hapte Instagramin i thoshte Klevio këtit, edhe rrinte Klevio te Instagrami këtij të dy bashk. Ai s'kishte fare Instagram. S'kishte Instagram. Rritesh audienca këtij shejtanit. Po ja me Klevio, o vlla, tani jemi zi çdo kush është zënë me ndonjë shok a Po i me bie ndonjë që që ka ndërë. Po janë janë zënë bërë vlla me rritje vlla, të burri madhe kanë audienca. vrarë vllai vllai në bu çfarë thoni? Me vllajin zihesh, me çunin e xhajës zihesh, me çunin e dajës zihesh, me çunin e hallës zihesh, si nuk zihesh? Jo, e jo, burr? unë për vetë time Po nuk me jam. rob shtëpie mirë zihesh ti, po ka njerëz që janë zi me rob shtëpie dhe nuk ka një gjë të keqe. Ose Po, po unë tani dhe pak ne kam kena edhe pas një, gabime unë po burr. zura nuk pajtojmë, Normal po. që kena pas dhe ne gabime burr, po, kupton. Po të shkërë. U lind ajo, pa gabim ai, pa unë, pa ashtu, i Na po si gangster të më të shifshar, rëmë të madres. Shkollë, ka e më të dhe po të shqera të ndërë. Ore, emri kë ka ty, normal që kam drejta s'be fjalë. Nuk e muhabete, muhabete, ore. Është TikTok, ore. Dhe pastaj dhe në njëri që ka bërë ashtu, ka qenë puna të është TikTok o profesor, o burra mono, vllai, ti e di si funksionon. Po e pra i bie që janë muhabete audience pastaj. Po dhe për audiencë, më pse jo, pse ça? Ja, Dhe për audiencë. Ja, ja, tha mira i më në fund doli njëri që tha. Po mirë profesor, ti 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 Edhe për audiencë. Ti audiencë. Jo, jo, me thënë të drejtën, o, a Ti ver- ti vdes për audiencë. Jo, jo. Po ti çfarë s'ke bë për audiencë, profesor? Jo, re, a ver, jo. Po si, po ti boshe Jo, mos, një sekond. Mos më sfido, se po më sfidove ashtu do e të vërtetë të them kështu bëhet për audiencë. Po e ke bë. Mora, një sekond. Se çfarë ke Ore, bë? ore, Se s'ke një bë ti sekond. audiencë? Si e ke bë? Unë, gjoj Tu sekond. bo shaka, tu i gjujt plevisit gifse, tu i gjujt ti, tu bo kështu, tu bo ashtu, tu bo lojra me, me kaprovi, kështu e ke pas audiencën. Gjoj sekond, Po gjoj. në realiteti kjo është, se cili e ka bë për, për audiencën, dhe se cili bë mënyrën e vet. Dakor, po unë shahem edhe Unë ha e më Kozaku për shembull, unë unë e Babale për shembull kena hap emisionin ton të repit, mas orës 2 e gjysmë natës, ne ju Shumë bukur. sfidojmë gjithëve. Ti, ti bën këtë gjë. Unë nuk të nuk e bëj dot që të shahem me ty dhe të ha makarona. Ti ndajmë gjërat. Po e vlla. Po ku shahet, shahet robi vlla, se kur i bie halli do shahesh vlla, po kur mbyllen gjonat do Jo, hash. po edhe nuk e bëjmë audiencën një lloj, po them. Po vlla, kur mbyllen gjonat do hash edhe bukë kështu. Olci thot jeri ka pas sha MC Kresho. Po, që i nga derën na mbrapa, po, Kresho. Po si ka bë, nuk e ka shar pa i bërë gjë, se ky ka qenë shok ngushtë me zotrin në fjalë re. Unë se kam Po, shajt po. MC Kreshën o vllai, vetëm i kam thonë edhe babën, kaq. Edhe MC Kreshën e shajtëm, e shajtëm. O vllai, ne e shajtëm në orën në orën 8 e gjysmë të mëngjesit, unë sa isha zgju nga gjumi, ai Kimeti ishte i mërzit. Pak shumë shumë kanë bërë diss. Edhe nxorri video, unë thash se po ja çoj video në WhatsApp atë, se unë s'më vesh fare, s'kam pas as Instagram atë. Edhe thot Arkimedi që jo kështu, i po po qat Arkimedi, do të shirë, rote do të bëj. Unë thash se po ja çoj tek kështu në WhatsApp. Po. E i them unë edhe babën, na prit aty se do të shqim edhe babën, kaq, a kupton? Edhe i hipëm makinës edhe i hipëm atje në shok. Nuk nejtëm neve ke lagja tu e shat nga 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 Ne po telefoni. s'kishte TikTok atëherë, se kishte TikTok dhe kishte da për TikTokun jo. Kush? Po s'kishte TikTok atëherë them atë. Kishte ai, Instagram, kishte sot, stres. ai ai në Instagram Kishte stres, ire, po jo ky. ere. Kishte 30 40000 vetë. Por ishte kohë tjetër atëherë i them re. Nuk ishte kohë e TikTokut. Po ç'lidhje ka koha tjetër, o profesor? Edhe ajo kohë ka pas lek në Instagram. Prof, ja di çdo gjë me TikTokun. Kush ka ditë me, me 06. fitu lek, ka fitu lek edhe atëherë. Kozaku ka fitu lek me Instagram, o profesor, jo veç me TikTok. Po, vetëm tani i ka raki, tani ka 100 euro që në parë ka kap në Instagram, 500 o, mijë reklama Ore, Kozaku. Kozaku këtu është mi i drejtë. Po po, si drapi. Kozaku. Më i mirë na, na këta që bëjnë TikTok Kozaku. Edhe vetë qesh, edhe vetë e kuptoj që si Kozaku vëllai është Kozaku të kishte pas një dy. Po pse re, me Mina pa që bëjnë TikTok, pse ne çaj jemi me shkak Po këshin profesor, ta tregojmë Jemi Kozaku. intrigantë të mëdhenj. Kish pas. Po çaj jemi intrigant? Thuj një intrig që kam bërë. Po profesor. Thuj një intrig që kam bërë. Jemi intrigantë të Po, profesor. mëdhenj valla. Kozaku Po, të profesor. paktën e ka Ore, deklaruar. çaj intrig kam bërë, unë, çaj intrig kam bërë ti shok. Kozaku Po, e ka profesor, deklaruar Gjoni. i pari që është e puna. Kish hapur. pas, E kish mban pas mirë Kozaku ata një që dy kanë vëllezër i lek, di edhe shi e motrën pranon. gjithë në Shqipërisë. E pranon ky valla, ky e mban mirë me ata që kanë lek. E kupton, po ky e pranon. Kurse kurse ka ca këtu që e mbajnë mirë me ata që kanë lek e nuk e pranojnë me. E keni parë atë miun tim që jemi këtu që nxora tek dhoma? E kupton? A e keni parë? Kush e ka parë miun tim që nxora tek dhoma? Po, po, bëj muhabet miu tash, e shikon si ndron muhabetin. Ore, ore. Kozaku i të gjeti e djathin. Kozaku është më i drejti këtu. Morë të vesh. Zoti Drenicë. O Don Mateo. Se kam me të fut, Llogarit, Babalja, bab, o Ore, profesor. Koz, kjo është e vërteta, re. Këta Po, e duan profesor. TikTokun shumë se të tjerë. O profesor. O 06 da. Ti ke bo dënime, o profesor, ke bo dënime ças ke fut njerëzit në botë, kurse babalja me 8000, me dy copa djath, kapi 5000 veta live. Kush i tha, kush i tha mbaje miun e hidhi djath? O e shok, nuk e di. Veti kam me djathë. Ju prezantoj, ju prezantoj me me kiçën. Zhvishu kishe. Kush është kush është më i drejti? Kush është më i drejti aty? Se tani do futen live. Kush është më i drejti aty? Kozak Zhvishu kishe, zhvishu. Më i drejti. Zhvishu si zhvishu se ke privat. Zhvishu kishe se privati e. Historia e dashuri. Ha më zhvishu. Do futesh live se tani do futem live. Tani u zgjodha. Olca, thuj herë, po, zhvishu thuj se në privati. E ja se do ta edhe pak edhe pak profesorin e zë gjumi edhe do të lërë edhe. Okej, pse Kozak je bërë gati ti? Profesori Jo, jo, sot për nuk i Olcën, kanë se live. ti ke fiksim Olcin, pra, am the atë ditë Ke që... ti me Olsin, or ç'pun ke ti me Olsin? A the pra, e kam fiksim. fiksim, a the kam fiksim Olcën Nazarin, ja ku e ke. Po ç'pun ke ti më vlla? Ore pazo. Jo, më unë jam gazetar, më profesori kishe. Lule çuna. Kishe, puthe që profesori. Profesori është njeri shumë i mirë për sot, e kam shumë gjatë. Puthe. Ej, profesor. Yy. Do futem live tani, u do futem. Profesor. Ja na kapë, sa të lërë venin direkt. Liroje, tyre profesori dhe më fut Pa ishte njeriu mirë profesori, si ku profesori na ka fut ne, nuk e nxjerrim dot. Ai është patroni i Po lajmit. do të ore bravo. Po zihen. 06. Lidhjet Isha e super forta thjesht, dhe me koko. kiçin, Olcën Nazari, kontakt me kiçen. Lidhjet e forta është. Lidhjet forta drejt për drejt me kishën. Se kush i kishte bë presion kiçës në telefon, kështu muhabet privati. Edhe i kishte thonë jam shoku Olc Nazarit e tu i bë presion kiçës. Një ti çik numrin thot kiça, më jap numrin fut në grup me këta tipa. Ha telefonin, ta oj, co ky shoku, ky është shoku im tash. Kush je ti më, kaj tash. Ha jo vllai, po jo po koti kam kohë kështu shoku im, ikëm. Kokër kari, ale gjë shoku. E bën si punë e Dionisit. E, Shoku im tha, i kishte thënë. E diti profesor çfarë ka bërë Dionisi herë më. Më fut Olc Nazari, në grup e thonë, o, i thonë Olcit, o vlla, fole çik ti babakës, se më ka shajt, i thonë Dionisi. I thot Nazari, o shoku, ç'po kam unë me tjetrin, o, po se njifsha fare në Olcin atëherë, as ky s'më po be vlla, këtu e para 8 vjetësh, o shok. Me kë? Me kë Dionis? Dionis Bidhën. Ka qenë grup, ka qenë grup, unë, ky Dionisi dhe i shoku veç që rrinte i përherë. Edhe fillun ta si çka, thanë ne e pyesën Olci them nga jo, po, po nuk e pyeta unë sepse e kishte me emrin Nazari, po Nazari ka shumë ballë, e kupton ama Madagaskar. E më tha ky më tha Altini, bravo. E më tha ky na Dibra, tha. I thash, ok, thash, po për shkak një foto i them unë këtë uh, ditë Dionisit, dhe kur i bën tag këtij dhe i thot fole çik ti se bëzi gangster. E thot Olci, thot, po ç'më bëhet më më shoku se një fare tjetrin, thot, a keni punë ju me këtë, po s'pun kam unë, hajde natën, i thot. Hajde re, vera, hajde. U fut, o vlla, me u fut tjetër në telefon tani dhe me i bë si fort. Po, po. Po vlla, a, a e di babale se jam 35 vjeç kur nuk jam shajt me njeri, më kam pas probleme gjë kur në telefon nuk kam shajt me njeri. Po s'ke pse, po s'ke pse zihesh me njerëz në telefon apo vetë. Është gjëja më e ulët ajo është, po zihesh me tjetrin në telefon apo zihesh me tjetrin, është i Po i është njësoj, është është njësoj si ta thash tjetrin na rrjedha apo na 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 gardhi, e kupton, vari kari. Tani si më burë, vlla. Shifsha ca tipa, unë shashin nga dritarja. Po ishin të ria, kupton. Shashin arab. Edhe diçin aty, thosha, po pse shash, unë? Po jo, po. Po t'ja e ka der, po gjuj, o shok, pse shati nga dritarja? Po shahet burri nga dritarja, po si shikon. Po. Shahet burri nga, nga grila, shahet burri nga telefoni, po si shihni motra. S'ka vlla fare, e kupton. Se po e shajte o profesor, po e shajte tjetrin këtu do të shaj, o vlla. Po ti jesh më Po normale gjithë shajnë për të shajnë lloj robë për Po kompani. ti kesh brinjat, nuk, nuk e di ku ti kesh brinjat. Po, po. Po e shajte tjetrin live, do të shaj, o vlla. Është 1 milion% që do të shaj, o kupton. Më më ordineri Edhe ke. për çfarë të shanë, e s'bëhet fjalë. Po, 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 pse? Edhe po shkovin ai punë, se të thot nai llaf kështu. Okej, dhe më i fortë. Ke qef me ja shi rop, ja shi rop me vërtet. Po më live-in, thu me vete, po ike se s'ja vle as me ja shi rop. Po me shoh, Nesër të mua benë në TikToku janë këtu. Ah, këtë TikToku leshi këtu ja. O Charming Boy. O Don Mateo, o brother, ku je për kokë të plakës na iku piçka e mendjes, ho valla. Po tono. Kozaku është averi jonë. Giulio. Erdhi pra Grizzly. Ore kozi, si po e Ku je thënë me Grizzly, bunesë. bojmë çik follow Grizzly, në opinion. Në orën 2 kena nga. Jam tu e hap mirë. A bëhet pin Grizzly? Boj, Ja, sa Ah, ja. ku je 4, s'bohet pin? Jo. O brother, shkruaj një 10 mesazhe, brother, shpejt që të bëj gjithë. Po çfarë do thënë o bisha, s'kena kena qenë, s'ka qenë muhabeti me. Kam një mik edhe robit të zonë, s'ka lidhje. Tosha. Më i fortë në qarkullim për Çfarë më thonë o bish, më tani me ndërpret çuna. O, jam të hap një kështu pra me rroba, një dyqan të mirë. Qa ishe të bo o, o ti kohës me dhe për gjithë, qa the kam një gjo që ke qef ti qa më the? Do hapi gjë. Kështu, bluze, bluze Një futbolli bar, kam marrë shumë. E bëf Po, mirë. po bluzet e mia nuk i solle kurrë. Po do t'i jap të reja, burr. E, e më qa ma ashtru, si po ato bluzet e tua. Jam, pa i do t'i jap të reja, më të gjitha. Jo, ato kështu. bluzet e Maria. tua. Nesër, nesër. Me rëp shtëpi. Po s'ke marrë telefon ti, s'më ke kujtu. Po, o vllai. Sa nazari. Unë ta kam lënë shtohet nga i bluzet e tua. Pesë bluze janë botë tash. Nesër. Nesër janë. Marrë telefonin. Azer. E zgjar. Tani nuk të marrë telefon, tani Ja, ja, pesë sot. Deki të që ka, çoj nesër bluze. që ka punë e mirë kjo. Në rap më shtëpi nesër kam për t'i çu. Që ka punë e mirë kjo më kësa. Atë të Brazilit, qin do tjetër. E më ta më shansë. Qa Nazari, jo. Se me Brazilin jere Nazar? Me Brazilin jam më përsa. Rëpta je me, me Brazilin. Për zotë. Edhe unë me, me Brazilin, po kisha qef që këtë vit ta merr dhe Portugalia, bish. Kam qef o vllai ta marri Neymari këtë vit e të marri topin në arë. Se merr Se topin. ti, se ti kozak më dukesh mua sikur je gjithmonë me ekipin që fiton. Jo, jam me Portugalin, vetëm për Portugalia, arsyen kam se qef edhe unë, meriton edhe unë Cristiano kam qef ta Ronaldo ta marri. ketë Cristiano Kupën e Ronaldo, po e di pse du ta marri Brazili që ta fitoj Neymari topin në arë, se Neymari do jetë lojtari jon top i botëror. Jo, jo, se fuzin botërorët e vllai. Po ku ku luan Neymari? Te çfarë ekipi? Se kanë marrë fare Neymari tani botërorët është e Brazil, vllai, çfarë po thotë. Neymari tani është në Brazil profesor dhe është tu lut futboll karderrash, futboll shkelmash. Dhe është tu bë përgatitje vetëm për botërorën, që ta dini ju që s'merreni vesh nga futbolli, Neymari është tu bë futboll karderrash, e ka shku nga zero dhe herë, a kupton, ja ka nis aty ku u bë i famshëm. Po pse? Dhe herë. Vetëm me u stërvitur ti profesor, vetëm me lut Po futboll. pse nuk bëj dot ai në Europë, mos ja fut Nuk kota u shi. bo, nuk u bonte dot të profesor se në Europë ishte të thy kajin, kupton? Kurse atje luhet futboll tjetër. Dhe tani ai, do me thonë në Europë, në Z- në Azia, ne ngeli vetëm i vramë. O Vetëm i vllai, vramë. atë nuk e kanë thirr fare në kombëtare, o vlla, çfarë thotë ti mbdolozi. Kush nuk e threj se Neymar është Në në rraf shtëpisë s'është fare, më vlla. Po le. Imagjino mos jetë Po fare. s'ka më, po s'është fare më vdekshë Ore, as numri Neymari- 10 se ka e burr. Neymar. E kanë heq Neymarin nga Po nga le më kombëtare. vlla se s'shkon Neymari tani se Neymari është lojtar që Po merret. vlla, ja kanë marrë numrin 10 Neymarit. e Po bish, kush ja merr numrin 10 Neymar? Më vdekshin rraf shkruaj te Brazili kush e ka numrin 10. Po le më çfarë thonë Neymari këta ka nga marru po ku punë, marrin gjithë vesh ta futboll. nga Nuk është në futbolli. kombëtare, më vdek familja po Po le komenton. më Edhe po Neymari ra s'ka le, or vllai tani Ancelotti është u bë prova me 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 zgjedh ekipin më të mirë. Merr. Po Shansi, vllai, Loti ka nga. Neymari Ore, ka ti. qenë numrin 10 te Ore. Brazili, tani Ore. numrin 10 e ka marrë burri uj. Ore Miko. Ja ka e di zënë kush- vë- ja ka Ore, zënë Miko, e venin di ti ky kush është- Vinicius, kush- o vllai. Ore Neymari është kapiteni i Brazilit, o tak. Por Ma shoh, vdekshin rob, nuk është Neymari kapiteni i Brazilit. Si Ronaldo fenomeni në kohën e vet. O Që ishte i vllai, vrami, nuk sa është më katum, në lojë, o bish. Ishte i vrami, sa katum, erdhi në botëror, fitoi topin e artë. O Miko, fitoi dhe Po vllai, po ishte ishte Edhe- edhe 4 Neymari, vjeç, këtë ishte gjë do 5 bëj. vjeç e burr, Po ishte 6 vllai, vjeç. Neymari është lojtar që duhet ta kishte fituar paktën paktën 4 herë topin e artë. Kush do ta fitonte? Ku do t'ja merrte? Deri tani Ronaldo 4 apo herë duhet ta Messi? kishte fituar. Për futboll rob të Po, qa, motra thoje, marr vesh, jam ja fute ekspert. kuta. Ku të kishte me ja marr topin? E Ku të prishe kishte me? mua benin tani jave. Ku e Një mori minutë, ku të Messi? kishte me ja marr? Ku e Kujt mori Messi? Messi? Ku e Qa mori ka bën Messi në Neymari? Barcelonë? Po qa ka bën Neymari që që të marrë topin e artë? Neymari boni golin, boni golin finale, Neymari dha assist, Neymari ja ktheu PSG-s Po neshjen. Messi qa bëni? Ore vllai, e di ti sa ishte neshja me PSG-n? Ishte 4 me 1 5 me 1, 5 me 1, 5. Po vllai, ja ktheu, ja ktheu për atje Neymari, jo Messi. Po qa ktheu Neymari se bëni gol me Ence më burr, ktheu Neymari. Por, por Miko. Por Miko, Neymari Jo bishe Neymari ka meritu që të fitonte vetëm i top ta, po. Po jo më shumë se i top. Se s'ka bë asgjë. Gjithsesi si ti iki unë fus një kiçen edhe ajo merr. Më shumë vesh nga futbolli, pyeten. Po e vllai, leje ça se ka ftu më vllai. Po më vdek, më vdek, më vdek, më vdek, më vdek, më vdek, më marrë, s'ka nevojë me fut. Neymari futen në lojë. Është lojtar, është. O Bisha, nuk është Neymari fare në lojë. Po Niko, në qoftë si do luhet futbolli. Do luhet futbolli kështu. O vllai, Brazili ka.